E kam dëgjuar një prej ulemave ton, ama kur e kam dëgjuar juve ju vjen çudi juve trive, në 74-tën, lunën 74-tën kam qenë 16 vjeç. Ngo që ka kam dëgjuar 74-tën, ka qenë namazi i fundit i Bajramit, kurban Bajramit në xhamin e Sinan Pashës. Prej atëherit Sinan Pashas ka punu deri tash Kuruçel. Me kas se kanë punu, po dekorojmë, më sfire e zoni, se komunistat që ato kanë. Gjdo sen që vanohët, dile që drejt që jo mrenda ati sot të olonë në xhamin. 30 vjetë së në bëta, 30 vjetë shka zbohët, ata së në për dekorojnë lullën ati në 3-40 vjetë. 74-tën një hoxh, unë e di normal hoxhën kusho kanë, a i hoxhë kanë bashdaja i nënës teme, Molla Mehmedi i Bredesanes. Bashdaja i nënës time, vlla i nenes, 74-tën. Tha ma mirë është me shkua në malë me vjedh privat të dikush, se me vjedh në malë të popullit. Pse në malë mës me vjedh të dikush ma halal? Ajo haram ajo. Të dyat janë haram. Po taj që ke vjedh privat, mundesh me i lip halalek dhe mja pague. Apo më kuptoni? O burë, ta kom vjedh që të pun, më habo halal edhe po ta paguj, mirë në vesh, halaleki shlyhet gjunahi. E mja vjedh popullit 400.000 euro. Qysh ka me lypa i halalek prej 1.800.000 votuzve, edhe ja 300-400.000 fmive, qysh ka me lypa të halalekin? Hajtë kalzoni ju, këta pe lam fetfan ju kalzoni. S'ka përgjigj. E nëse njeri e ban që të zezë në popull, Allah je urujt duar të juja. Se cili këqële ku keni gabua, mas keni lujt dhe kund helbete. Kërët. Shejtani dhe? Shejtani, qka ka shejtani bu? Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mes'ulun an ra'ijeti. Gjdo njëni prej jush jeni si kur bariu për kopejnë e vetë. Si qobani për delet, për tufën e deleve. Popullor që na që shtojmë. Edhe është përgjec për atë tufë. Qobani është përgjec, apo ja hanë ujku, apo i shkepojnë, apo i ushqenë, apo i mielen, apo i hupëna. është përgjec, ka me dhonë logari, se e ke marë. Për si për e ke marë. Andaj, në hadithin tjetër vazhdon dhe thot, men awa dalleten fa huve dallun. Andaj për thot, kush e merë, jo kush e vjedh, ajo s'diskutohet, për kush e merë një gjent e humbur, që ka humbur prej dikuj tje ke marë e kishti në gjep, ajo është veti humbur. Po e gjeta Hoxha Afedin, aha, e gjete ti. E kuja ishtë që e kish hupaj? Ti e gjete, e lezeqma, ha? Edhe këta për ju të regoj, me këta për ju mbaroj hytë për e sodit. 74-ën, po këthejnë e 74-ën, sa vjeti ka 74 apitash? Ha? 47 vjetë. Përshkoj unë prej Prizrenit me autobus Dubrava, karikat e Drasës për Prishtinë. Me dhonë provim në medrese, se në medrese isha registru, me dhonë provim medrese, privat. Për me mujtë me marrë klasën e dytë, ose që ashtu më radhë. Unë si fmi, kërë ullë aty në karik, kërë pe këshyri në rrët Drasën ati për fundi 5 qese. 5 qese, i sa ishim atëherë. 74, në 5 qese. Ato 5 qeset më qojshin në Prishtinë edhe mbishin edhe një drek ma jipshin. Si sot, me thonë, 15 euro, 20 euro, 5 qeset e forta në 74-ën. Edhe une për më shkon mendja mja ba me kam kështu të kënja saj. Se s'po që kërkush, po hecim autobusi Drasës. S'kini hypin nësë autobusat Drasës Dubrava.
maqinën për pare ati sani sënek. Të shurdan ushtrima në të, më zhurma. Ja për atin e 5 qeseve si teknikë, këdel. Ose dikush me hup këtu një 100 euro, 50 euro, dhe ti më nejtë ati me vun kamën, ati këshe pikqirisht të dalë qerit, ati e nër kamë, ki e dreqin. Dreq. Ama kush auto të pa, dikush ty? Ha? Kush për të që? Allah i për të që? Edhe mua më pa, Allahu, ati marë ato, si tash me hi 20 euro mi gjithë ati, mu kujtua fjala hoxhës. Marë mend ti quni, ti marë mend. Mu kujtua fjala hoxhës, që mësoj shate hoxha. Ma kalzoj fjallën e pejgamberit, mua. Kush e merë një gjë të humbur, është vet i humbur. A ma është mend? Hajtë thuje? Thuj, kush e merë një gjë të humbur, është vet i humbur. A së në thuje? Hajtë thuje ti. Ti me humbë një senta e marish në gjepë me shti? Ku e qësh? Taj që e ka humbë. Që është të bravo. Edhe kur mu kajtua mu hadithi, që hoxha ma kam mësua e lashat 5 qesën, hala mjetë maraka e 5 qesja është. Allah ja urujt duart e juja prej haramit, kamët e juja prej haramit, syt e juj prej haramit, veshën e juj prej haramit, gojën e juj prej haramit. Ka thonë profeti jonë Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, kush mi siguron mu në 2 gjëra, unë ja siguroj gjenetin. Kush e siguron ati që s'hin haram prej gojës shka hi, me hangër, me pi dhe me fole, me dëshmur rrenjshëm, edhe prej organit gjenital mës me hin zina, unë ja siguroj, ka thonë, gjenetin ati. Allah i na i rujt organet tonë prej haramit, ja Rabbel Alemin, Allahu mërhamna fe inneke bina rahim, o Zot në i falë gabimet, ja Rabbel Alemin, më shirona neve, udhëzona neve dhe furnizovna prej halalit tënë, ja ekrem el ekremin, o ja arhamar rahimin, thoni estagfirullah, për vete dhe për familjet e ju, ja bani tobe istikfar, Allah i në i falë gabimet.